ndryshimës tjetër në rezultat edhe pse ka mjaftko Vedran Bosnic, si duket kjo është gjujtje që ndoshta do të avullosë edhe fatin e fituesit të këti takimi, 28 pikë të Vedran Bosnicit, time out i kërkuar nga e kre Memnun, kur kanë betur edhe 1 minutë e 37 sekonda loj dhe në përfundim të ndeshjes. Nëse fiton... Vedran Bosnic dhe Schin Kerr u përkujdesen me këta që të japin peshë manifestimit.